kushtisht në mërë. E gjithën pas i thyën të redhën balën. E edhe në fund morë dhe mbalën, e futën goj, e kërcitën dhe mbalën. E sikurizuar. Nga jërë, po luën forta? E? Do luash fort tani? Ja. Po flenë, dhe me thonë. Po. Se këshu e kam unë, kur thëmë po luën fort, dhe me thonë po flenë. Po. Igu. Baroj bigu, sa të filloj të luaj të ashi. Ja, pra, ashi, shkoj. 107. Data 10. 107 ditë në këtu. Hajë se mbarojnë. Emra të cak fakt dhe ishë nosh? E atë ku të kam lanë, para funët. Ti bi vidit që të shi? Po pëse të shi? Po të pysë? Jo, ba e qik ashtu, dhe i sa të dalë. Më respekto si respektove dhe të tjerët. Po s'ke e bërë, pse të qesh kur e thamë për këtë e nuk qesh kur e thamë për ty? Këtu mi truni mu. Si? Se duhet ishtë dhe të njerë për të... Po s'ta ku se bërë, askes për bënë gjahë. Atër sa të bërë gjahë. Atër pëse të qesh e treta ku së bërë gjahë. Po askes për bënë gjahë, po qesh e kur e thash për dejan. Po ja pra. Po batut, pra batut ishte për dejan, po të pëlqej ty, qesh e u shkrive. Apo u shkrije se të pëlqete me këpar, provandi me mu dhe direkt të pejve Dea po filtrojnë. Dhe Dea ka nisë flirtimi. Filtrojnë. Filtrimi në... Nisë flirtimi. Filtrimi të kevatë i gëpër. Filtrimi. Urdo. Dita 25, maj shumë në notë. Po e ka bërë më erë, që atë dita 25? Se banë më ti, Mikela, Dea, Kevina... Mikela me mua. Që ditë në partë të dy. Që apo foni me të treja.
që bëtë përputhen. Jetojnë miljetë, martohen. Jo, jo, munduam pastaj, se mbanë me që e bënë kështu si loj. E bënë si loj pa që dhe nga cmoni dhe kurse ke i vina e vazhdojnë, kurse këtë të dy e lanë. Ishte fake, nuk... Fake a që të treja? Se ishte fake. Mikela, mundimi Mikela. Ishte loj. Duhet ta bënte se kishin bërë gosa kështu si për gacmim. Kurse ke i vina e kishe seriosisht do me thëmë. Jo, te Mikela unë e di se e tha që ishte për lojë. Do me thëmë të këto të dyja se kuptove. Te unë e të hapu në mundë gjitha koma. Po me Dejan, zigi. Dejan. Tani po e provojnë prapë. Po unë mundet. Ti e këtë mbyllur me Dejan, po Deja do insistoj, thuti. Po, këta... Si do insistoj? Hapi porta ti e këtë mbyllur me Dejan. Dhe më thonë, nuk e shesh matë sy. Unë e kam mbyllur kësho. Serëzisht? Hermetikisht. Me Dejan. Të gjithë. Nuk e shesh matë sy. Dhe rama të gjithë e kam mbyllur. Po, mi më një e di. Po, s'ke shumë në me mu, më se më s'jam... Jo, e kam mbyllur e ditë. Oke, jena do fëllë. Po, se kalon nga faza e mardhënis femër mashku dhe Luizi Margur. Pashtu, aty do të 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 nesëmën, ti ke fjetuar. Krist, ti gjelanë sot atë që nuk ja gjelanë shumë rrasikojnë. Mosa i shumë të e mërë të faktore. Të ka dhanë sot, di që ka që si ja ka dhanë asë i fejme së njështë. Përdur shumë e së përdur. E dit dhe, së kam se përmendin, që është përni me e thonë. Një testër parfum, jo, ja ka dhanë një dhe jori, një parfum. E pima shumë. Që gjelanë jori? Jori që ka dhanë parfum të plotë. Jori që ka Si? Alos, besohet që ja ke lakë. E disë se si ma dha mua parfumin. E tash saj, tester i kajtë. Saj mirë këta marun, u gëtit. Nuk sa to. Nuk sa to.